Një ish-polic është ekzekutuar me 6 plumba brenda makinës teksa po kthehej në banesën e tij në fshatin Reç. Sokol Çelaj u ekzekutua në sy të bashkëshortes e cila ndodhi në automjet së bashku me të, kur një person ende i pa identifikuar ka qelluar me breshëri plumbash në drejtim të 58 vjeçarit. Krimi i rënd ndodhi rreth orës 22:50 të mbrëmjes së të enjtes dhe mësohet se viktima kishte qenë tek të afërmit e tij. Teksa po kthehej në banesë, atentatori i cili ishte në këmbë i ka bërë pritish policit pas pyllit të gështenjave dhe e ka qëlluar me kalashnikov. Sokol Çelaj ka marrë 6 plumba, një prej të cilve e ka preku në pjesën e sipërme të brinjeve afër zemrës. 58 vjeçari mbeti plagosur rënd dhe u dërgua në spitalin rajonal të Shkodrës, por nuk arriti të mbijetonte plagëve të marra. Pasi u qëllua me breshëri plumbash, viktima ka ecur disa metra në tentativ për t'u larguar, për mjeti i ti tip ML ka përfunduar në një pjesë malore të rrugës. Dërsa autori ende i pa identifikuar është larguar në këmbë përmes kodrave në zonë. Sokol Çelaj jetonte në Angli prej 25 vitesh dhe deri tani nuk ka asnjë pistë konkrete për vrasjen e tij. Mësohet se viktima ka punuar si polic në Shqipëri dhe gjatë kohës që ka qenë në detyrë në bajzë. Në vitin 1989 ka vrarë një shtetas me armën e shërbimit. Gjykata aso kohe e cilësoi si një vrasje nga pakujdesia dhe Çelaj u dënua me 6 vite burg. Pas mbarimit të dënimit është larguar në drejtim të Britanisë së Madhe ku jetonte prej 25 vitesh. Megjithatë, burime pranë familjarëve bëjnë me dije se familja Çelaj është pajtuar me palën tjetër, të cilët jetojnë në Itali prej shumë vitesh.